Atër të dashur shikues, intervista e parë në këtë panel diskutimi që u patë në ndërë të grave, pra për datën 8 mars, gratë në kulturë dhe arsim, kemi ndërën këtu që të intervistojmë edhe sopranon e mirë njohër nga Kosova, zonjën Adelina Paloja. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, mirë shumë, faleminderit, kënaqësi e imja që po jap edhe këtë intervistë, duke qenë se më rikthyt shumë brapa në kohë kur edhe është hap televizioni këtu, dhe pikërisht atë natë në inaugurim kam qenë që kam interpretu. Kështu që jam e lumtur për gjitha këto suksese ndër vitet të televizionit sceni këtu në Maqedoni. Po e pak si kalove sot në Shkup? Jashtëzakonisht mirë, në Shkup ndihem sikur të jem natyrisht në shtëpinë time, duke qenë se këtu kam përfunduar dhe magjistraturën. Pastaj kur i rrethuar me meq të mirë, me profesionistë të fushës, s'ka ku të shkoj më mirë. Adelina, më thuaj pak si e pranuat ftesën për të bërë pjesë e panelit të diskutimit për këtë eveniment ditës sotme. Ftesën e kam marrë para disa kohësh, duke qenë se organizatore është artistja dhe mikja ime Besiana Mehmeti, me cilën rishtazi ishim së bashku në operën Goca e Kaçanikut. Pas një suksesi të jashtëzakonshëm që pati opera atje, isha e gëzuar që ta pranoj ftesën për qenë edhe këtu në këtë panel me zonjave të nderuara.
soprano jam një orë ditë me Hali, pastaj Suzana Turku, Zana Shaturiqi, Flora Bruvinja, Alketa, Rudina Ciko, Albana, do të thëtë natyrisht, dhe në shoqërimin e kolegës ime Albës në piano, isha ndëruar të isha dhe në panel, që ta japë fjallën time me rastin e 8 marsit, kësaj dite kur kujtohet për fuqizimin e gruas, por natyrisht këtë do tjetë në gjdo dit të vitet, por duke interpretuar pastaj dhe dy pika, një arje botërore të Puçinit dhe të Fejmi Ibrahimit një vepër tjetër kombëtare. Pra, opera e parë që përmendet sot ishte një aset shtes për t'ju bërë t'jeni akoma më e kompletuar në këtë fjalim që e mbajtët për pos krahas gjithë ato vite karierë dhe sukses tuaj. Po, natyresht, është kurorëzimi i një pune, ka vlerë pasta historike, sepse të interpretohet premiera e skenuar pas 53 viteve, qysh nga kompozimi, kjo kryeve për e komstori tonë të mirë njërë, Rauf Dhomi, natyresht se pasta i merë dimenzione të tjera, nuk është më një interpretim i zakonshëm, por është diçka historike ku natyrisht do të shkruhet përjetësisht me shonja të arta dhe unë këtë e kam punu me shumë derë, me shumë emocion dhe me një përgjegjësi të lartë edhe kombëtare, edhe profesionale për ta paraqitur si është më së miri dhe jam shumë e lumtur që e mirëpriti publiku pa fikën time dhe edhe sot javë pas performancës në përqytet po më identifikojnë si pafika jonë me këtë epitet që po më gëzoni ashtë mase. Atër për fund, si intervjist, normalisht nuk mund të mungonte ideatorja dhe organizatorja e këti manifestimi, pra këti evenimentit, ditë sot me për 8 mars, profesoresha e nderuar zonja Besiana Mehmedi. Përshëndetje Besiana, si ja. Faleminderit, mirë, të lumtur për këtë evenimentë që ka filluar rrugtimin në edicionin e parë para 2 viteve, kjo është edicion i tretë, dhe unë ju falenderoj shumë, duke filluar nga Valon Saracini e gjithë juve, deri te Valoni gazetari për mbështetjen në edicionin e kaluar, në këtë edicion, në edicionin e parë, kjo edicion ka patur rrugtimet e veta, mendoj manifestimi gratë në kulturë, njëherë në Universitetin e Tetovës, pastaj me Komunën e Tearsës, tashmë në Shkup. Mendoj që gjatë ides, apo para 3 viteve, kur ka ardhur ideja për të bërë këtë aktivitet, është pikrisht arsyeja që ne nuk duhet t'ju lëmë fajnë gjinisë mashkullore, sepse hapësirën nuk e jep askush, ajo kërkohet dhe duhet fitohet vetë. Duhet të mbështesim njëra tjetrën, të vlerësojmë vlerat e njëra tjetrës për të ecur dhe për të patur sukses dhe për të dhe një model të duhur në shoqërinë dhe në gjeneratat e reja. Kështu që ky eveniment, pavarësisht që ndonjëherë më vjen shumë keq që uskana jonë veç 3 vjeç, ndoshta një javë nuk na shef, rrin me nënën time. Kjo tregon se nana tona janë heroina, ato din vazhdojnë sot e kësaj dite të janë prezente në prapaske në jetën tonë publike dhe natyrisht sigurisht duhet të mësohesh që ndoshta vjen një moment të vjen një fletrufe si zyshe ditit që tregoj apo sulmohesh pa asni të drejt dhe në mënyrën më të tmeshme, si nan, si grua, vetëm se paraqet një model ndryshe në shoqëri, apo nuk mund të përballohet një kriterium apo një personalitet që është dinjitet shumë i palëkundur, por baba e imi ndjesha një u thoshte, të jesh grua në jetën publike, duhet të mësohesh të gjuajnë edhe me gurë dru, ashtu, si kurse t'japin të rëndafilat për një 8 mars. Të gjitha duhet të meren me sportivitet për të arritur rezultatet.